Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë në këto momente të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e diela e tretë e kohës së kreshmeve. Psalmet i marrim nga java e tretë e psalterit. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Himni. Me fytyrë përdhe të lutemi, të gjithë ne sot të thërrasim, të qajmë para gjykatësit, të ulim flakën hakmarrëse. Me të zezat tona, o Zot, shpirtmirësinë tënde fyejmë, nga lart na jep mëshirën, ti që fajet tona shlyen. Mendo, bijtë e tu ne jemi, ndonëse nga balta e mraztë, lutemi mos t'i japësh tjetrit nderin e emrit tënd. Pakëso të keqen që bëmë, shto të mirën që të lypim, me çka mund të pëlqejmë ty, qysh tash e përgjithnjë. Na ndihmo Trini e lume, na lejo njëni e vetme, për të tu të jenë të frytshme këto dhunti të përkora. Amen. Antifona e parë. Më i fortë se shungullima e shumë ujërave është zëri i mësimeve tua, o Zot. Psalmi 93 rreshtat 1 deri 5, Madhërimi i pushtetit të Zotit. Hyji mbretëron, u vesh me madhëri. Zoti u vesh me fuqi u ngjesh. Të palëkundshme e bëri botën, assesi s'do të trandet. I patundshëm është froni yt, qysh prej fillimit, ti je i amshueshëm. Lumenjtë e ngritën, o Zot, lumenjtë e ngritën zërin e vet, lumenjtë e ngritën ushtimën e vet shurdhuese. Më i fortë se ushtima e ujërave të mëdha, më i përfirgueshëm se deti i tërbuar, I madhërueshëm është Zoti në lartësi. Dëshmitë e tua janë plotësisht të besueshme, shenjtëria i përket shtëpisë sate, përgjithmonë e mot e jetës, o Zot. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Më i fortë se shungullima e shumë ujërave është zëri i mësimeve tua, o Zot. Antifona e dytë. Ujëra dhe burime, bekojeni Zotin, këndoni dhe kremtojeni në shekuj. Kënga marrë nga libri i Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujëra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hënë, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vapë, bekojeni Zotin. Vesë e brymë, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e ditë, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin, të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymë të të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujtë në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar je ti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Ujëra dhe burime, bekojeni Zotin, këndoni dhe kremtojeni në shekuj. Antifona e tretë. Mbretër dhe mbarë popuj të botës, lavdërojeni Zotin. Psalmi 148, rreshtat 1 deri 14. Lavdërimi i Hyjit, Zot dhe Krijues. Lavdëroni Zotin prej qiellit, lavdërojeni atë në lartësi. Lavdërojeni të gjithë engjujt e tij, lavdërojeni të gjithë ushtritë e tij. Lavdërojeni diell e hënë, lavdërojeni të gjitha yjet ndriçuese. Lavdërojeni qiejt e qiejve, edhe ju o ujëra që jeni mbi qiell. Le ta lavdërojnë emrin e Zotit, sepse Ai urdhëroi e ato u bënë. I vendosi ato për jetë të jetës, sipas ligjit që nuk njeh ndryshim. Lavdëroni Zotin ju që jeni mbi tokë, përbindsha të detit dhe të gjitha humnerat. Ti o zjarr e breshër, borë e mjegull, ti o erë e stuhishme, që kryen urdhrin e tij. Male e kodra të gjitha, lëndë frutore e të gjithë cedrat. Egërsirat e të gjitha bagëtitë, zvarranikë e ju o shpendë me flatra. Ju o mbretërit e dheut e popuj të gjithë, princa e të gjithë gjykatësit e dheut. Djelmosha e vajza, pleq e foshnja, le ta lavdërojnë emrin e Zotit. Sepse i madhërueshëm është veç emri i tij, madhëria e tij tejkalon qiell e dhe, Ai e ngre fuqinë e popullit të vet. Mburrje për të gjithë të drejtët e vet, për bijtë e Izraelit, popull i afërm i tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Mbretër dhe mbarë popuj të botës, lavdërojeni Zotin. Leximi i shkurtër krahason me librin e Nehemisë profet, kapitulli 8, rreshti 9 dhe 10. Kjo është ditë që i kushtohet Zotit Hyjit tonë. Mos jini të trishtuar as mos qani, sepse është ditë e shenjtë e Zotit tonë, dhe mos u trishtoni, sepse gëzimi i Zotit është fuqia juaj. Përgjigja e shkurtër. Zoti kujdeset për udhën e të drejtit. Zoti kujdeset për udhën e të drejtit. Bën që të ndriçojë mëshira dhe paqja e tij. Për udhën e të drejtit. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Zoti kujdeset për udhën e të drejtit. Kënga ungjillore Benedictus. Antifona. Rrënojeni këtë tempull e unë do ta rindërtoj për tri ditë, thotë Zoti. Porse Jezusi foli për tempullin e trupit të vet. Kënga Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit tonë. Se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Rrënojeni këtë tempull, e unë do ta rindërtoj për tri ditë, thotë Zoti. Porse Jezusi foli për tempullin e trupit të vet. Lutjet e besimtarëve Shëlbuesi ynë, me mirësinë e vet e ka merituar këtë kohë të shëlbimit. Atë e bekojmë dhe përzemërsisht e thërrasim në ndihmë. O Zot, krijoje në ne një shpirt të ri. O Krisht jeta jonë, Ti ke bërë që me misterin e pagëzimit të varrosemi me Ty dhe me Ty të ringjallemi në jetë. Bëj që ne sot të bëjmë një jetë krejtësisht të re. O Zot, krijoje në ne një shpirt të ri. O Zot, Ti u ke dhuruar njerëzve dhurata të shumta. Bëj që edhe ne të kujdesemi për të mirën e të gjithëve. O Zot, krijoje në ne një shpirt të ri. Bëj që edhe ne të veprojmë në drejtimin e ngritjes së një shoqërie të re. Dhe njëkohësisht të kërkojmë atdheun qiellor. O Zot, krijoje në ne një shpirt të ri. Mjek i shpirtit dhe i trupit, shëroji plagët e zemrës sonë. Që vazhdimisht të fitojmë ndihmën tënde në rrugën e shenjtërisë. O Zot, krijoje në ne një shpirt të ri. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj, Ti që je autori i çdo mëshire dhe mirësie, Ti që e dëftove se shërimi i mëkateve qëndron në agjërim, në lutje dhe në lëmoshë, shikoje me mëshirë dëshminë tonë të përvujtë, bëj që ne të cilët me ndërgjegjen tonë tërhiqemi ka sendet e ulëta, me mëshirën tënde të ngrihemi gjithmonë nga sendet e larta, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.